Seriali Çka ka shtëpia mbështetet nga Art Motion, Comodita Home, Art Dent Dental Clinic, Bruno Air Conditioner dhe Prince Cafe. Shkande, ka marr pushkën me një dër Partizonin luft për shkande Ka marr pushkën me një dër Ja, ku fere marr ku je Bam, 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 bam Rasin malet me piskom Bam, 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 bam Hala gjend? Qa po këqyra ashtu shpin? As për një a? As lëm rahat të qik. Ku ku pe di? Ki me dek? Gjysh? Po po, dhe se thojnë, i këqyri qoshet e shpisa dhe dha shpirt. Që bëdhallën, që bëdhallën, e këqyri se njësër është bajrame, duhet me kalajit. Ku është kalaj? Jo, bashone nuk e kom heq kalaj, ndoa që me di se femnat e bukra se kanë heq kalaj. O, ku se kishe? Se gjithë ju ofrohen do meshkuj palidhje, kur nuk të ofrohet na i mashkull si duhet ashto. Po mire ki, masa në i fënqëre mëre papokun që për femre kanë zina. Po pra, besht, besht ata papokat shkujnë i nëzojnë femnat matë mira, se ata palidhje ata që janë kështë të bukur, s'kanë vetë besim, heqën besimin e vetës vetë. O, ti haholla meta. Më të njësë që të, për njësit më që të po. Hajde një mamë të hekim që t'lullë, bre. Hajde, qëtë, qëtë. Oh, ku që u lodha. A kini më renaj sen me ungër buka ka vodi kush. A bon më re buk naj kush në këtë shpia joa. Hërgjit, e bleva. Bravo. Qa ki vli buka? Shtru që të. Qka bre pështroni kështu si fshat po hajma, yes! Oj ti qik, pështrojna mës me pik laminotin. Hani mëre si njerës mës hani si gjoja për me pik ato, që, përshka jo në ti loj durt. Qa pat bre kjo qik? E që sa jo për posh zëtin, i një me ati që fa në gjyre mëre për këtë pëllën e stinës? T'lëllç. Qysh mëre t'lëllç, qysh t'lëllç, për ku t'shkën e lëllç ta me këtë në gjyre? Që e të fërpe dhe gjekët, ku shkën me posë hamdi në djonë, për që, e ko? Ku me të vëjtesa, a ke me ty? Po me mu ke pun altë këj marketi i rikë të lëgje lobi bobit, fa te blinë të një sheste për pet baklose, për te kemi shti në shtirak. Ku, kësherë mërë e ura gjosht të gjysa, nësë këna bëhë semë, se në të modhe. O, kërë qëhët gjie, ku ko me namit? E ka me namit, kush? Po që si si gjie këtë të ditë në rotë, flajtë asit që si Ramazona 300 të një nëjtë. Që që e vesh mërë e ti kështu? Për bajram mërë? Në jesër mërë është bajram? E dy më bëjmë veshë një ditë ma herët, që mi jam kujtu më më dhe porën e se mësë me arru. Gjoli, hollë, së në pëj mesë më. I, adin që ka bënë ti. Qa? Shkën të kyshën që bapë tëre këtë të kyshën dhe gjynohu. E të nga blimë vlës ka vica, e qyfte, hajtë. Pa, valla, vëshka, ej, a mi porët? Ja mi porët, që aski porëa? Ja të bëjra nuk dhe porën e, vishë marë. Që i këbre këtë si gjora me gjora. Pani që të? Qa është më revla kjo pun, pani shto. Kur kush nuk sët,
Rici atu se une po vim. Ani de ce? Une po rici do? Hajde një që tash. Ok. Ok, fala lusa. E, nga një. Kokat mërë jo? Vala, vala, gjenë, tash të me shku deri në angdi, po e ram, s'po shkojmë heq. Se kishë s'po shkëne? Sa që i grojnë kjerëve në në majtë. E të le, moj, vala, gjenë, me ushtru me kërë, shkum deri në Ferizaj e u këtëm, tri dënime i kena hongër, a? Sja më linë, sa dhe një dënë me morë, ki me fitu një becika. Jo. Po e thama mos s'po shkojmë se me na dënu atje na të shko që në Anglija, sa atje shumë ashtrajt se këto. Po, po, atje shumë ashtrajt dhe shko që në shkojnë Logjë, tash... Dhe me thënë, përshkoj me loqikën, që la luku lohët, për... Leshu, leshu... Jo i merë një drëliksat, edhe e fshini këto laminotin, këtë plohënat e për një dzica, me në gjy bukën në laminat e për... U bo, Alagjin, fejmë dirit shumë. Sko përse... Ta fillu, vesa bëjtje trengjelos, e tash në ty jam dashuru. Kjo pun ma bën nervoz, unë me ty pa ta fillu. Vesa bëjtje trengjelos, e tash në ty jam dashuru. Problem shumë serios. Uja, këtheba të pole, vishë më së më një presjan. Po, so, unë ja, dita ju komor, sa ju në sem, po? So? Oja, hoh! Oje, për një lotit ja u kthej, mos më shenj njës në shpesin e mor vesh bobje më mytë. Qysh? Më më bëse, oj, bi vetë, vetë i bijënë. Që amë një lotit fërë, qysh nesër? Më më pra nesër, mësë më bërë një... Nga, për ty ditë pro. Hajtë, ote, nga vishë lëmë të fulli, o, anje për mësë më bërë të që... Vishë lëmë të fulli, që po vishë për flasën. Alo? Ko më më shenj Di qa ki? O, më më kërë që më hangër më skuja, është të një shka. A e, thash qa ki, po lyme në i mast. Po dhe... E ku me dhe tash me lyme mast? Kanë. Më skuja ndë? Morë, jem të thonë veni, ku t'ka hangër më skuja, ku t'ka hangër më skuja. Që të në bërë, të shpara shpisë. E që është tash krej të borin me lyme mast, a? E, qa e të fërë, bre? Hajde për shkari që ti në pun t'ju ku ke të pënu, që shumë bëngujen. Valmerë, që pole që shqie e mërë banesën, a? E mirë, shërëm që të pole që të gjitha për banesë. Do shë mikës i vlashka. Që shki, fajtë gjitë i nërë të dera, a e më bëjnë pensjen. Me mërë vesh bobi u mykë. Mikës i mërë jetë. Nesë është atë voti fundit, qërë. Ska më kujmë, harëmela ku dushë që të banesën, bëjnë diqka. Hajtë. Më thu mirë më nxes, as natën e mi. E, vrapë te pëmse, imë në ka që pëdollë. Shkën një më në gjinjeve, janë gullë vetës, lëpë. Në më trishtë, pëdolla. Mos qofti vërë. Se, imë në ka që pëdollë. Se nuk të qatë bërë. A? A që, se di azër pëse imë pëdollë. Që? Pa dashni. As ke pëthu. Pa dashni. Më pas ke pëthu. Di. Hej, hej! Që? O, për mirë se vjanë o vëdën! Jëllo, jo, këta të bëvë zjafer nuk visa, a lejmë vele me virën tëmë. Pa, hajtë bëjmë se kësaj dim. Aha, e të shiboba, a më në qëllë dhe bëvë? Ua, një, bre, një është falojme, a? Pas ka lip të atë vajvadinës, më dope i sërbis. Oh, aja, bo, pësë të type vlasnija mirë speqojnë me zvete li mos tjetët. Jep që pas ka më bë sërbija, veni maj pas të rëtë në vërë. O, për ty pëse për të thosh, të dhe i dje ke luftu me ta me u që kë? Ua, ka më bë veni maj pas të rëtë në vërë, pëse tash njëre njot për që ishe një grusha të sa me fshi sërbin komplet. Edhe... Një plomë pas ka me mjetë. O, ashe boba. O, bob, ata qesë një kofën se që një mujë s'ke pi kofën sa ba. Qëtë ma valla. E është faljojnë. Këtë storja më rekatë, me atëj? Lepe mas ba për është gëzimin poshtë familën e, zë jë mjë dhënu me të... E, boba, e bëllë e mirë. E mirë, ha. E mirë, a i këtë grotjen të mirë, adesa s'tjaf kontrolesh telefonin. E, që? Pse?
E kanë gjithë, e kanë po halke, e kanë me sy dhëtë, bëjshin bëgjinja që e kanë po të notën të enë. Herë me një kafeq, e herë në tjetërin. Shki e ka qalim, ka e pi kafeqet në kafeq ashtë? Mude, mu të mlyp me kanë jem, me kush jem, a me kanë për dhe. Shë? Për edhe tërlota, të edhe ty. U për mija paske bo se bo pëti burja, se thejke non na moshku pile dhe edhe ljopa, për burë dhëtë mu bo vetë. Qështë, që të matë një të spisht e mu këtë, edhe adhe bëni kapni, bëni rom të shpisa daj, së të ashtë vini është për bajram këtë, adhe qa? Që? Që? Shomërën këtë saba? Vinë lodë njërë, alo, pa hongër stilë në sabojt, mos jafë qëllë dire njështë. Qështë, o Bajram? Që? Of, mija bre pëllipi se qira bambuna. Je pjof qatë një me shavin të nanës njërë, që qatë e nalëtështë? Para 20 vjetë që jo mjetë, qëllë jafë qatë orë, hajtë. Je më ngullë. Se këngëtojt drejke e Amerikës që pat ngullë me dërshqiptore e pat njësë me nejtë, anë i pat ngullë e ta kam basti me zërë, me vazesh një farjohëne, me flamur të Shqipnisë në spët. A, po, e di, a i kësh pas marë pare me fajde të dërshqiptorë. Të ku, edhe ti ke i fajdeve, a si drejka. Ku i zudit më ti, a që ka shumë e bojë modha? Ku pas ka u mytë bobi, anë i fajtë gjitë, sëtë kanë volu një marë pare të që bëj me rëne. Murata Letvin. Po edhe pajteza pas ka me t'lonëse. Mëre qytë qanë. I ri pas ke me me të vejan pa gru. Qaj të fërbe? Hajte u peshtu të varmu të bëtalitën që unë për kropak. Pajtis. Hajte vish pak dhe ishte. Hajte për mu. Abraham të hese që rëtjet sa hoti ka me bo drekën e sa boj, qa për dënë, qa ki? Ullë, pajtjes, ullë, pajtjes. Hajde, bre, hamde, ha. Nuk jam mirë, me dhishka. Po ku me konë mirë, hamde, pej kotërve të sa boj, të rrosi gjoja. Qa ki, hamde, fëll me mua, qa ki? Hajde, fëll, qa u bo? Pajtjes. He. Ëmër e klasharë, pa që kërës ditë e beba parade. Po të organizatën e kia haver, shkatët e universitetit të rëktarate atë, ka bërtet najsen, shkryo atë bërtet dhe hëp, vim policia të kopit në grehin zhak të shtin kërë, tani përtolit fotografojnë atë qesin e për përtolin e për sene, edhe të tani i mërë që ato fotografi që ato shkryme, edhe i qënë bashkë me Evropian atje ku pishojnë fëndet. Po që për të pëlqen, pa normal që të pëlqen atë dhe. Për këtë ide do të më shkry najsen, a më rëvesh. Qish kish, klasharire. Ba, praj vërome. Po që kam prartë koftë dhe ty, kape shtë. Faleminderit, bab. Ekse. Falë qika. A ke më shku në e kom për Bajrama, jo? Po mërë që shekë, na me shku me vizitu bijat, datë në zimri, datë në zëlfi dhe datë në fi. Babi, ekse. A ke më marë tu, a qa ke me bua, do me bura i sen? Jek për shfa martese, për shfa me martes martena, ne. Unë jem Frida Këbërdi. Për kësh me të komendollë me një femën, unë ka shkru. Për ishe joshtet, blerë të kisha. Kështë në ratë dimës. Për shfa familë, plus të ishë binak, pësa bën me dojtë të në dy bashkë, të dytë, me binak, të me bineqë. Së është për mërë qëshje, dhe komendollë me bineqë. Më dalu të sëla, të sëla? Po, letër të që kam, së kjo blerta, thaj kam thaj të lyme me të bardhë, e kjo binokë i vetë, kjo moshkëll, normal që dalloj se moshkëll është të daj, po të e qupe, por familja qupe këtë për dhejnë, për dhejnë, për dhejnë. Mërë që qarë, i ri pas ke me meqë, veja pa gru. Kumë, kumë. Qaki, hamdi, qaki, fëll me muë, hamdi, qa u bo? A, tu ka kujtu na i dekta? Që është prend ditë feste, mi kujtu deknit? Ves na që është i kujtuj na deknit ditë feste? Mi a bo vetës festën me të zi? Fëll, hamdi, qa ki fëll me muë? Oj, pajtës. Po du me të veti qka? Pse i martu me mu, pajtës? Për që ta? Për qa? Për se te që ma qëtë gozën, hamdi, kërst ma qëtë. O, unë më nështë që i martu me mu që jam frajeresh me kërkëshe. Për qa për që ma qëtë gozën? Pajtis, ti e që
nëse dezën e keqa kam tyko me të lo. Po ti ashtë kështë kejt mi ke lo për fillimit të dhe mel. Po ti, jam ngush. Po të rëvë hamdi, a dhe në të bjatë mishën këtë s'ka që të ka blinu në amë, kër je posin në. Je pra jam ngush kështë shpirtnisht, jam mërzitëshëm. Alam të zita që shtë është, ko mërzije, ko gëzime, që edhe në kërë jo më kone re, këm posë qëtë me jetu gatë. Po të një martuva. Ha, oh, se këtë martuva që të është gata? Je, po qefi mërë në gatë të iqët. E pajtis, je më ngullë kjesë, pajtis. Pajtis, që ka du me bohone, që me më lotim? Mës me le heqë. Hajde be, amdi, që mi ke virë të unë si matur. Hes, gëza, se fest është amdi. Gëne që apje e thamane. Onë jam që të do dollë jashtë këna me shku për bajram në përbija. 5 dakika s'pres ma shumë! Na erdëm! Këtë më kërë asë. Për hajrë pashë, për hajrë bajrami, për pashë dhe të shkofë për hajrë, për hajrë bajrami, për hajrë bajrami, për hajrë, për hajrë bajrami, hajrë pashë dhe të shkofë për hajrë. Që hamde, që shkëve të bëm bajram, hamde, që se ditë feste, se të gëzim kena, që hamde, atë se nuk me bëtë drejkën për bajram, e? Ja, pa e në përshke nalë për se jë ka uqi për të ka se ka mon, po. Mo, mu e trajem, po mo, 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 po, thash dhe që prej me nxesit dhe të cilë pa bakla unë kanë shtimi hongën. O, ja, se mi këpo, më i kështës. Që që shtë? Ja, shumë. Po që shtë ju? Ja, ba den ke orte që i ka misë për e të folë? Ho, he, fëqë, fëqë, he. He, fak. A? A një ba den që shini? Mi gja dy la verde dhe sa drije. Mirë, krejtë, rahat, shnësh, krejtë, të fodat kanë bo. E vlasnin që shi gjete, bësh e shtili e... Mirë, krejt, rahat, shnë është tybe, one që pore, këta trashu këtu në Kosovë, po që, ju që shi nej? Mirë, e këta, antorët e familjes, ku janë? Këta jë ndohën e për akrabalak me boba iran, po që shi tash vinë. Djolin që shi kit, që shi pa temnin. Lever kuzini, 3 vjetë i ka bo, o me bo me po që ka bën me telefon. Ku hinë, e ku del, që ka din me maru veqa e dit, një tuben, vetel shënë. Në Gjermani, mo! E burri, a vë të punën? Qyqe! A kështu apo punën? Jo, apo të no, ma kjetë se me pos vjerën milionar t'i beskesh. Po pse? Qysh pse, se për dëshë zminja në pismina. E shkërë të shqip në së pësë bëma. O t'i betën ditën kom për pjetë e kujtë në telefon për mojnë. Ne, me gjërmonë këna je hale? Ja, pëlloke është. Shi, pëlloke? E shqiptori në Gjermani martët me pëlloke, pas ke gjërmonë ka atje. Da, foka, dhe. Au. Po, ty, be, a din kuj pata njeftu? Ha. Bibliotekë pa në njëftu i pajtis. Shë bibliotekë, pa e mësu me letëzua? Ja, ja, më shfa. Ju, ja shkuva këshu me të punës, a di me të bashkëti edhe shkuva, këtë dalë shkollë këna posë me lyë është, o në medjes shkollë është, lyë e lyë, kur të shajë të kalu të pushtë. Kur e poshtë, edhe më dhekë pak e vjetë, a di tash nuk bënd thmikje. Si. Tash të marë për gru, mas 3 ditë, tash 7 zonë jam. Qe? A në hesh më si bëbish, man, se thujmë të përpëllohë që t'jetë shpejta. Hajde. Kuku. Kuka pas në qufet e gjitë këtë djallë mi më marë parët. Ho, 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 mytë bopi që me bomë në ne. Pëm shefna. Ja, qëfar? Si të shkaj kam e lëshu. Ja, nuk po më i doraj pajtis mo. Ku është puna, gruja, shtë jerat, lever kuzeni që 60 vjetë së bo kampion, nuk më i doraj kështo në mo. Do më këthim kësëll, në mo një kështë për se e zisht. Shë të qyshë për se e zisht, po të eftyrë në kitë po me hajgore. Merë, merë, po dhe nërë në i sen, he? Ja, ja, ty be, ja, s'fa që fosim nuk po mëj, ja, s'po mëj mo. Ja, shumë, t'kallëzua prej, me nxezit për mi dhe t'cëu pa i kom hongër, ju. A po të të pëm të që rëjt da si kom pira me lesh, keve që pëthujnë. Nojnë, keve ka orë në Kosovë. Seriozisht, ju në Kosovë kene arrit, a? Nuk, s'po mëj me besu. E, a i tesi, ku pa t'ilën e kene halo jashtë? Ju, mrena e këna shti. Mrena e kim. Që së është të kalëzë i dirën se duna me shku mi morë dhe bukë në zadru, se me bo mu më shelë ty be duna mi qitë bukë. E, që? Që a bëdën, se në sa hëra vi? Anë. Që kje dira që të? Ha? Uuuu.
shku për më duket. Ku ku komi të bomi këtë vjen? Nështë mi kalëzu, mami, nështë hapështej. Ti blik, por të dërë mu ma vështë hinë vëtë se në zërë jam. A jo, vala, se une jam vegetarianë. A i në qika jam e mu ma vështë hinë vëtë se në zërë jam. Po bre, ti krypun të tu e o me të rritë bebëna, aha, a doshte. Po ham dhe hajtë moje se në zërë jam. Jo, jo, ka dalë, jo se ti e rëzën. Qërë, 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 ja po shkaj përës, se së hajri ju i kërë hajrin se o pasha. Ku shkoj barë gjenda? Do shta mja mojt bebën se ka pos me in vece e se ka kop kaps? Bobe, ba bësh, a bën një bisedën e te, vishën e te me bon që të? Bre... Qika, ka pleshtra në bukën! Rëndani, rëndani. Hade? A pet me hëngër, a? Qysh me le, në dhëtë vena keno me buba i rame dhe hëngërën bub, buke prapë është undë. Babësh, e kam një problem me pore, unë i me babësh, praj bajromi. Unë, hajrë pas do li em, pore s'tjep, se që është që rritje bosikolli. O, im rritje bosikolli, për do të rritje bosikolli, për milionat në bongë, pikijat të ue. Unë faj, bab, unë faj, babësh, kështë një me, bab. O, babësh, babë. Falë bre. A denë kë valmiri kështë nuk jam? A e rëqja që o martu me qikë në Nazlisa? Babë, a gjënë specialia, ku li që jam një grotë, po edhe nërët e grove, Nazlinë. Nazlinë, po, a, po dhe? Po edhe nërmallë do lemë që në Nazlinë, se Nazlinë e kom shëqë. Po ajo ma ka mojtë këto mentalitetin, kontabilitetin. Aha, po, babë, e tani që kjo Valmiri pa për shumë thiri, telefon. Tha, mas dhe jem ka mërtu në hame që i e Nazlisë, që që në bobës tonë, tanë, tha, më shme gjepet dhe pore. Po, të për kjo orë tashtë të une, mi lip dhe pore për me, e ty e dhe që në stjepë. Po, problemi është në faktin se ti tash je fryja të ju ke thonë që une kam pore, ka hmja e poret. Ti tani qysh më kalzu ku shies që ki pare, kishe shkan të naj fajde zhia të i li pare me fajde, e ti me bë me shku tani atë taj fajde zhia të i dhe që une re me lëk, e thajt një fetishti, kleng, kleng, si ato kosat e zhitë për metav, kleng, kleng, babaj. Qa u që dite, u i përdo këtë e ke bëftyre si kërë ata kërë të morim bërë që a petë kina mi fitu zgjedhje të da. A bashkë në qështë e këmbo, a? Qa? Qështë gjaba, përshë më thiri valminit e, më thiri në telefon, tha përshë të banesën me e qitë të porë, dhe përshë, tani të spikshe e pësigur të në shkova hina më fojde. Ta shë ta fajte që jenë kam thirin, përshë. Në telefon tonë kërën, për më thujë më qëhu njerës me morë pojtë, porët. Po, po, pa. Pa? Shë asë u të në babë, unë e bënua me po mirë, të një angulla vetit. Ata më nga qëni njeri, ka unë e morë porët, a që të kema, a që një ka shkaj. A, një babë, rëvë, rëvë, që ka që, përta e bakritë. Po, banë, o, banë, o, banë, që kërës, papush, qaj që e kanë qënë fatëgjit me me morë porët. O, për më duke të pas nga dekë të i lozëra, pas nga shku në gjenet. O, këqërë mi lëqë, ka të më avon buke. E, o, ti! Kush, une, a? Je, në, unë a jem! A! Ti bërë e që këtu? Qe, sa ka jetë tuk, në usë më delë, dikush më aprishë të qka. Ha! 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 Ha, dole vish pak shte? Shkë jamnin ti? O, bëdin! Po më kalon emrin Boba, nemen frigiderit. Se eftëft ke ujnë të tharpt e nemen dashnis frigiderit, më kalon emrin. A, i kohit jeti? A, unë jetej në Gjermani, jem dorë si 17 vjeqarë. A këtë jam një katunit debeldi. Debeldi, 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 Klan Kosova pik të vë. Sa katunit debeldi. E kusht ka qutë? A, ja, vetja mordën. Am desh tia ke morra? Ti am dia. Ja me mu s'ki punë tash, që kjo kjo po bjerë më të leton. A, jo, veç më mërë mirë që të poshë. Jo, s'ki nevoj të me këshirë të heshë, që ki punë a i sen,
që ti fol me mua. E kush je ti, o zotni? A pa shepa bësh? Tha e në pe Gjermënis, as i fjo Gjermënis dhe i shtash nuk e tha. Këta e në dalë vërgji. Mësë i bësë këtë dalë vërgjive, baba. Po mas i e në dalë vërgji, pse me shë prejnive? Se aja e jepshit! I të e po djonin që është naiv, putov, trëllana, hmak, i ri, pse aja e jepshit atëj? More vetë ka dosht, në nuk e kena shti me zërë. A pa shepa bësh? E kam pos mundësi me tha ju. Bre, te mos falë, të hesh, mos tani asë zote, hesh, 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 Qka, so? Qka, qka? 50.000 e babë. Qka, bre, 50.000? 50.000 babë është pakamot, kështu neto. E, vesh pak, vesh pak pakamot, 50.000, përshka, jenë të fuet se sen, s'po kuptoj. Këpëten ti, këpëten zë. Ti me dhe kështu pëm pëlqen, përsa familin për, që ka pos guzinin, për më orën shpeplës. Shpeplës. Pës ka orë në mësafer? Më mësafer për Bajram. Mirë dita se jeni për Hajë Bajromi. Për Hajë Bajromi, mirë se kjo. Për Hajë Bajromi edhe juve. Faleminderit. E ju jeni? Na jem burë gru. Ka, këqyre mëre, që bo Kosova si Gjermani, burat e martum, të jetu si burë gru. Jo, një mruja kjo burë. Jo, jo lutem, mës nuk përzini ato, jo i ndoni rullës si gjithë të një, nuk jo lutem, mës në përzini. E, që po lëp ka... A, ka lëp në i zanë, për do me pinë në i zanë, a për do me pinë? Po, gjithë, që t'ja një kofë, që t'ja shpejt një kofë? Hajë qita, qek, kusho më safiri se s'pe njofë mi? Kjo, a? E, kusho shko. Amde? Po, po, be? Ka për diki donin, në lja zonën që soj s'kjene më s'nijet atje? E, merë vesh të qita shko. Shëti këto shirë, kush jo tha me qitë sëfrën? Bobi na tha shtrën e bukën edhe që e shtrum. Në sëfrë tha? Në sëfrë dhe, shtraje do më tha me shtru. Nuk shtrot në tavolinë, po shtrot poshtë. Kode që apo kesh, mire ka qika, shtraje do më thonë me shtru. Sikur, kjo i bjenë sikur, u që ajo më lodhë po shtrina pak në krevet. Ku? Në krevet. Ku, mëre, e pas ka pasaj për me shtri bukën krevet, a? Ku, ku? O, le, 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 e, o, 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 qik, le, se mira, le, le. Po, a pas ke orda? Shiko e kanë shtru bukën, kush jo thamër me qitë sëfrën? Bobi tha, shtrone dhe na e shtrum. Mira, le, le. A gjenë këtë piqe kofe, vokti bukës mëritash? O, pja që një mësafirit nga ka orë, për nuk e një vëta une, po dëke si blerë në fillimit e vetat karierës, a? O, për dini t'jo limit stemës, ani thujle të për shpejt se e këna me hongër bëk, hajtë. Qika, më në shkëni na një në angarosh në kosë, merë një dëtërshi se kanë me orë pëllët mësafir për Bajram, kanë shkruj holla teze, pëllët kësheret bobës. Pja, ty t'kanë shkrua, a? Po, nërmaj, se në moj foqën e shpis, fanpage-in. Telefoni ka këtu në bërë. Ja, lëk që aki mërë. Ale, për kështë në telefon? Fajtë gjia? Po, djoli gjia, këtë jam. Po, dhe që këmë. Po, ajde, ajde merë një këto që më këti që mi morë porët se e këna rëja, këna bollam. Qysh? Qysh se këni që kërë ka një, a? Po, a? Po, po, të ngu jam. Ane? Okej. Hajtë. Tëngë, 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 kanë e është një. Shka thaë, Hamdi? Bam, pa të gjithë, ta e djoli gjekët, a është pula, djoli gjekët jam. Shës me, thë në lejë, këtë që të tha, a dhe shka tha, hajtë, tha, dhe që porë të unë, tha, këthena, pak a motë, pak u gjithë, tha, dhe, kur dush, tha, këthena ti. Po, apo që një milo durëse? Po. U, qyqe! Qa komre, për dini? Të da ka dalë, ku për një ti këto me emën, bre? Që për ku për një djoli mi të temër të për dini? Qa i kili bomë është njërit?
Mirja këna bo. Mirja këna bo se bona bajra me to, edhe ja ktheva dhe këtë së më da aspor, as kur që e pap. Ku që që e pëtën? Morre do të mi ordha, bash morre do të mi ordha. Kuku o bëden, Allah hele tu na fash bre se t'kan nga të ruë. Qysh bre bom, njëher, erdi kush jemi, shi qka i bëtët. I bëtëm, e rëtëm, e nga të rëtëm, që është i familjes tonës me nëtëm. A me bë, ga bëtëm. O me këfarelej laf. Ja, ja, sa fëllë. Ja, dishka fëllë, dishka thuj. Ja, Allah, s'pa fëllë i sen. Se vesh njëherë fëllë, a që që më bëtët. Hajtë me poshtë për me për bëna halalësën, asë këna ditë të daj. Në të pështëllë me dikën atë, me nëmë që e dikë është të daj, ka bëtëm. E në i senëm, fëllë. Pua, që të qika t'ju vetë janë, a? Pua, pua, kjo është e jamja, a kjo është e vlabet, vlovën e këmë Gjermani. Në bërgë, e kam rostrodhë. Kjo s'po kohë me kanë rënë atje, kanë të uqtë të na menajt me ongër për goga. Ani mi e shumë, apo kohë këshit? Hopde! Shumë pa falke palibje. Po jo se, unë menuva apo kohë këshit ly për nuse. Po ti falë gojen për qka i ki. Më se alëzim për të mëve se këtë mi morë vërë, është si mja gjithë dizelirit fillin. Mësa fërët. Mësa që lëdhenën, se në hojmë pitën. Seriali Çka ka shtëpia mbështetet nga Art Motion, Comodita Home, Art Dent Dental Clinic, Bruno Air Conditioner dhe Prince Cafe.